Islami në përmjet haditheve 3. Besa Mbajtje e fjales Marveshja e shkryuar, premtimi i përforcuar me betim apo fjala e dhen, pa dyshim që kërkojnë besnikrin. Kras premtimeve të hapura dhe marveshjeve të bëra, besnikria është kusht edhe lidhur me moscenimin e të dërguarve dhe për mosdorzimin e armikut të të strehuarve. E bura thiu i cili erdhin me din për të sjell pagesën për lirimin e ungjit të pejgamberit Abbas ibn Abdul Mutalibit të rënë në betejën e Bedrit dhe i cili kishte pranuar islamin para Bedrit por e kishte fshehur këtë derisa arriti në Medin pas kësaj deshit qëndronte aty Historinë e ti e burafiu e tregon kështu. I fashtë të dërguarit Allahut se nuk do të këthesha të kureshët, a i më tha, un nuk e shkel besën e dhën dhe të dërguarit e tyre nuk i mbaj pranë vetes. Ti ktheu pas. Nëse do të dëshirosh të vish prap siç mendon tani, mund të vish. Pas kësaj bisede unë u ktheva prap te kurreshët dhe më vonë vajta pranë të dërguarit të Allahut. Parimin e mos cënimit të të dërguarve apo të mos ndalimit të tyre, si parime juridike të vlefshme me shteteve që nga kohët e lashta, i dërguari i Allahut pa që e qofë mbi të e ka parë si një marveshje të cilën e kanë nënshkruar vetë. Prandaj duke qenë se mund të hapte rrugën keq kuptimeve, me gjithë dëshiren e bu u rafiut, nuk e lejoja të të qëndronë të në medin, sepse shkelje e fjales është një nga tiparet e imoralve, kurse mbajtje e premtimeve është prej tipareve më të spikatura të besimtarve. Po ashtu si rjadhoje a jetit dhe përmbushin i zotimet, vërtet për zotimet të tjeni përgjegjës, fjala edhe në siel përgjegjësi. Sërish për i kamberi pa që qofën bitë duke porositur, mos debato me vlanë tëndë të erin armiqësi, mos bëj shaka lënduese me të, dhe mos i jepa ti fjallën që nuk mund të ambashë, ka vënë dukje se dhënje e fjallës është përgjeqësi shumë e madhe. Fjallën e thyër dhe të pa përmbushur, i dërguar i Allahut pa që e qofë bitë, e ka përmendur si shenjë hipokrizie. Zoti yni madhëruar ka të requr vërejtjen për mes pyetjes, o besimtar, pse thoni atë të që nuk e bëni, kurse për mes ajetit është Shume e uryër për Allahun të thoni atë që nuk e bëni, ka paralemruar qartë, qëtu, premtimet e bëra pa mendimin për t'i quar në vënd ato bën shkak për zëmrimin e Allahut, kurse i dërguar i Allahut vë në dukje se fjala e dhen me mendimin për t'u mbajtur, edhe nëse nuk mbahet dot, nuk bartë për gjeqësi. Nuk është më katar i që jep fjallën vëllajt të ti me qëllimin për të mbajtur, por nuk arin të mbajnë ko. Ata të cilët këthejen nga fjallë e dhënë për përfitimet të vogla, Allahu fuqiplot i kërcenon për mesa jetit. Vërtet, ata që e shkëmbejnë për emtimin dhe betimin e tyre ndaj Allahut me një vlerë të vogël, nuk do të kenë asnjë të mirë në jetën e ardhshme. Allahu nuk do të flasë atyre, nuk do t'ua hedh syt në ditën e gjykimit dhe as nuk do t'i pastrojë prej mëkateve e për ta do të ketë dënim të hidhur. I dërguari i Allahut ka këshilluar që të respektohen marrëveshjet e bëra, edhe nëse janë bërë në periudhën e ignorancës. E njëjta gjë vlen edhe për testamentin. Për këtë arsye, e Bubekri i cili u zgjodh halif më njëherë pas vdekjes së pejgamberit paqja qoftë mbi të, duke qëndruar pran mallrave që Ala ibn Adrami i ngarkuar me detyrë në Bahrein, kishte sjell prandej u bëri njerëzve këtë thirrje. Kush ka diçka për të marrë prej pejgamberit pa që qof mbi të, apo kush ka marrë prej tij ndonjë premtim, le të vi këtu. Atëherë Xhabiri doli përpara dhe i tha: i dërguar i Allahut më kishte premtuar se do të mjep këtë e atë. E bubekri i cili donë të taqonte në vend premtimin e të dërguarit të Allahut, tri herë rresht i mbushi grushtat dhe i dha sasin që kërkoj. Edhe Omeri ka lën testament që të respektohen gërm për gërm fjalet e dhëna i thtarve të librit dhe marveshjet e bëra me ta. Mirnjohja dhe ndjeshmëria për respektimin e marrëveshjeve shembujt më të përkryer të cilve i gjem në jetën e pejgamberit paqja që qof mbi të, me kohë janë bërë karakteristike pandashme e moralit islam, aq sa muslimanët i kanë respektuar ato në çdo kohë dhe rreth. Tregon Suleman ibn Amiri nga Himjari. Ishte bërë marrëveshje paqeje mes Muawiut dhe Bizantinëve. Kur përfundoi afati i marrëveshjes, Muawiu deshi ta dërgonte ushtrinë e tij drejt tokave të Bizantit për të sulmuar. Ndërkohë në qendrën e komandës vjen Amr ibn Abese. Amr i habitet me atë që sheh dhe fillon të bërtas. Allahu ekber, Allahu ekber. Nuk ka tradhti, ka besnikëri. Kur Muawiu e merr vesh këtë, dërgon dikë që të mësojë çdo të bëj ai gjdi dhe që mëndonë për gjendjen. Amri u jep këtë përgjigje. Unë kam dëgjuar të dërguar e Allahut të thotë, dikush që ka bërë marveshje me një popull, të mos bëja zgje që bëja ndesh me të dhe as të mos e thyje ja të deri marveshje të prishet reciprokisht apo derisa të përfundoja fati i saj. Pas këti të të amrit nga i dërguari i Allahut, Muawiu e tregon ti pas ushtrinë e tij. I dërguari i Allahut, edhe në gjendje lufte kur mbizotron prirja për ta parë si legjitim ilen dhe mështrimin kras këshillës, mos i shkelni marrveshjet e bëra, ka theksuar se edhe në rast të ndryshimit të kushteve, afati kohori i marrveshjeve mbetet i vlefshëm dhe duhet të ruhet. Madje ka bërë të ditur se dikujt që e vret dikë brenda marveshjes apo para përfundimit fundimit të afatit saj, Allahu do t'ja bëj haram gjenetin, se ati që nuk e mban fjallën, ati që e jep fjallën me emrin e Allahut dhe pasta i këthen prej saj, në ditën e gjukimit do t'i tregoj armisi dhe veta i. Gjatë të rjetës, edhe në vështirësi, i kam bajtur pa tjetër fjallët e dhanat. Nuk ka rëndësi kujt dhe pse i jepet fjala, por thelpsore me vlerë dhe rëndësishme është vet fjala e dhënë. Prandaj detyruese nuk janë vetëm marrveshjet juridike apo kontratat zyrtare, por edhe premtimet e vogla apo të mëdha të jetës së përditshme që përfshin çdo individ shoqëris. Prandaj njeriu nuk duhet ta nënvlerësoj apo ta anashkaloj qoftë edhe fjalën që i jep fëmijës, Nga ana tjetër, i dërguari i Allahut paqja qof mbi të, i cili besimtar di shikte si një trup, fjalën e dhën prej dikujt prej tyre e ka konsideruar të obligueshme edhe për të tjerët. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të, duke thënë se pa marr parasysh statusin e tyre, të gjithë muslimanët janë të barabartë në garancitë e dhëna. Nga njëra anë kanë zjerë në pa barazin e individve musliman lidhur me të drejtat dhe përgjegjësit, e nga ana tjetër u kujton se të gjithë bashk i janë përgjegjës për garancin që i kanë dhën dikujt për diçka. A i e thekson qartë se edhe muslimani i shtresës më të ullët duhet të bëj përpjekje për të mbajtur fjalë e dhenë. Një njarje që e tregon qartë në djeshmërin e pejkamberit pa që e qofë në bitër në këtë pikë e për cilë u dhejfe el i Emani, kur shpjegon arsyen e mos pjesmarjes së tij në betejën e Bedrit. Betejën e Bedrit nuk mora pjesë për këtë arsye. Unë dhe babai im qëm nisur në rrugë për të marrë pjesë në betejë. I dhujtarët kur e ishna zunë dhe në morë në pyetje, apo shkoni ti bashkojnë i Muhammedit, ne u thamë jo, nuk po shkojmë ti bashkojnë me ati, po shkojmë në Medinë dhe pre nesh ata morën fjallën dhe premtimin në emër të Allahut, se edhe si kur të shkonim në Medin, nuk do të mërë pjesë në betej bashkë me pejkamberin, pa që e qovën për të. U shkuam të ki dërguar i Allahut dhe ja treguam situatën ton, a i në tha, këthe unë i pas, ne e mbajmë fjallën e dhe atyre, dhe kërkojmë ndihmën e Allahut kundur tyre. Ndo njëherë, edhe marrëveshje tregtare të bëra mes muslimanëve apo fjalët e tyre ndaj njëri tjetrit mund ta dëmtojnë njërin pal. Kështu dy njerëz në Medin ishin marrëvesh për produktet e një kopshti me hurmë se pagesa do të bëhej në dorë, kurse malli do të jepej veresie. Por atë vit pemët nuk dhanë fruta. Me styra filloi grindja për dëmin e shkaktuar. Kur ja përcolën rastin të dërguarit të, të Allahut, ai ju drejtua shitësit me fjalët: kundrejt qka e quan halal malin e ti, ktheja pagesën e bërë. A i endaloj atë lojtë rektije që ishte burim mos marveshish, pra shqitin e hurmave e ndetë papjekura, që është më rëndësishme duke thënë. U prej jush ja lejon një muslimani të tërhiqet nga shqitë që ka bërë me të Allahu i afal më katët ka vënë në dukje një virtyt tjetër. Se sa shpejt e rokën mesajin e pejkamberit mëshirës muslimanët, u asile i bën eska e tregon kështu. I dërguar i Allahut bërithirje për mërshimin e të bukut. Unë me njëherë shkova në shtpi për të siguruar mjetet e luftës. Kër u ktheva sërish me din, grupi pari sahabve ishin nisur për rrugë. Unë nisat të rrisja kush e mbar dikë me çmimin e plaçkës që ai do të fitojë? Një plak për ensarve më thiri dhe më tha: unë ti jap një kafsh që do ta kalorojm bashk me kush që plaçka t'i jetë jo. Gjithashtu do të hashë do të pish me ne, si thua. Unë pranova propozimin e tij dhe i thash: "Në rregull." Edhe i tha: "Allahu t'a lehtësoft rrugën." Dhe u nisa në rrugë bashkë me ta. Allahu Pas luftës, në mundësoj plaçkë luftë dhe mua më randisa devetë reja. Ashtu si që ishe mërveshë unë mora devetë dhe, dhe jasolla të zotit kafshës që kisha kalëruar. I pa devetë dhe tha, Kto janë kafshë të dhyrë, unë i thash, Kto janë plaçkë e luftës për të cilën të kam dhenë fjallën. A tëjre i tha, O nipqe, meri devetë dhe shko. Kur të thamë për plaçkë luftë e kishim ndërmën diçka tjetër, shpirtërore. Pegamberi ju një dashur ka deklaruar. Më jep një garanci në emër të uaj për gjasht gjera, që unë t'ju ju jep garancin për gjenet. Kur të flisë një thoni të vërtetën, kur të jep një fjallën, mbajeni. Kur t'ju besohet në një emanet, qojeni në vëndetë, ruajeni në derin të uaj, ruajen i shikimin tuaj nga endaluara dhe i hishni duart prej haramit. Nuk duhet haruar se mbajte e fjalve të dhena, besnikria në premtim dhe respektimi i marvesheve, shtu si që do t'i sielin shpëtimin individit edhe shoqeris do t'i sielin paqe e qetsi. Do t'i sielin njeriut dashurin e Allahut dhe besimin e njerëzve dhe shpërblimin për to do t'a japë Allahu fuqiplot kurse fjala që nuk mbahet, premtimi që nuk çohet në vend dhe mos respektimi i marrveshjes së arritur do të shihen si shenjat të hipokrizisë tek njeriu dhe gjithashtu do të shpejtojnë rënimin shoqëror. Besnikëria ndaj fjalës së dhënë do të sjell nder e siguri në këtë botë dhe favorin e Allahut të madhërueshëm në jetën e përtejme.